Și cu është të ndëruar, mirë mbrëma. Komuniteti katolik ku do në bot po feston sot Krishtlindjet. Në Kosovë, mesha e Krishtlindjeve umbajt mes natën e kaluar në katedralen Shën Nën Tereza në Prishtinë. Në mesajin e ti, i peshkvi dot Gjergji duke folur për situatën në veri të vendit, tha se çdo kush duhet të ruhet nga gjuha e urrejtjes për dorimi i mjeteve që pengojnë lirin e mbi të gjitha, përmbahemin nga veprimet e pamatura që çojnë drejt konfliktit, duke u referuar situatës në veri të Kosovës. I peshkvi i Dioqevës Prizren Prishtin, Dot Gjergji, duke komentuar situatën e tensionuar në veri të Mitrovicës, ka deklaruar se secili njeri duhet të ruhet nga gjua e urrejtjes, përdorimi i mjeteve që e pengojnë lirin dhe paqen, e mbi të gjitha duhet të përmbahemi nga veprimet e pamatura, që nuk qojnë drejt pajtimit, por drejt konfliktit. Pasi pacea e botës, përcepton si unitet i cizur nga interesi, marveshje, për të qenacur fortë, ose anë përshim dhe sarkeshme, që të mund të shikjoj sa të pak frytët e pacës, ose mungesis e frytës. Na në tjetër, si që të sova, të gjithë dhe jemi të shpëtar që shka përdojë në vendin të. U mungesa e luftës dhe paqja e të dëshuar nuk ka kryuar kushte për pajtetin, për vetëm sa ka akumuluar rrejtjen, mosbesimin dhe mosbërimin dhe njëri tjetër që të shpërthej në vojë. Ndëj, që ta ruaj paqën në vojtjen të kërkojnë e brëndshme të shpirtit të sej cilë njeri që jetër këtë arsime. Cilit do kom t'i takoj, cilit do shtet t'i takoj. Sepse, si cilë njeri, duhet të ruhet nga gjua e urejtës, nga përdorimi mjetëve që përgojnë durim dhe përqenojnë pacën dhe i qita, duhet të përbani nga vëndrimet e pamatëra që nuk qojnë drejt pajtimit, por në katedralen Shën Nën Tereza në Prishtinë u mbajt edhe mesha e ditës së Krishtlindjes, e cila i u kushtua Ungjillit të Gjonit. Meqras famullitari i Prishtinës, Don Fatmir Koliqi, u ka uruar festën të gjithve dhe ka rikujtuar se Ungjilli i Gjonit ka një shikim shqiponj që përveç se është simbol i kombit, është edhe simbol i Ungjillit të Gjonit për të treguar brendësinë e tij dhe për të futur në misterin e asaj që është Jezusi. Në ditën e Krishtlindjes, Kryeministri i Republikës së Kosovës, Albin Kurti, vizitoi fshatin Janjev. Fillimisht, Kryeministri takoi famulltarin e kishës së Shën Kollit në Janjev, Don Matej Palić, si dhe ambasadorin e Kroacisë në Kosovë, Daniela Barišić. Ata biseduan për historikun e komunitetit kroat në Janjev, fshat ky i vizituar edhe nga Nën Tereza në vitin 1981, i cili njihet edhe për bashkëjetesën e shkëlqyer mes komuniteteve. Ndërsa presidentja Vjosa Osmani së bashku me familjen e saj ka kaluar mbrëmjen e Krishtlindjes në fshatin Pjetërshan. Osmani ka shkruar në Facebook se qytetarëve të këtyre fshatrave bujare u a ka uruar kremtën e tyre dhe pastaj janë mirëpritur edhe në famulli. Theksoj se kremta vazhdojnë në familjen Simoni me gjithë mikpritjen tradicionale shqiptare.
Pikat kufitare në veri të Kosovës vazhdojnë të mbetën të bllokuara nga barikadat e serbëve. Në Jarinjë dhe Brnjak, lëvizja është ndërprirë që nga data 10 vjetor, ndërsa përpjekjet e ndërkombëtarve duket se deri tani kanë dështuar. Misioni Kforit dhe Uleksi kanë shtuar prezencën e tyre në veri për të shmangur për shkallëzimin e moteshëm të tensioneve. Kryeministri Albin Kurti ka paralajmëruar se më njëherë pas Krishtlindjes do të takohet me komandantin e Kforit në përpjekje për t'i dhënë zgjidhje situatës. Euleksi ka njoftuar se me kërkes të policisë së Kosovës ka përcjellë një kolon policore të regullt të cilët të kanë bërë rotacion dhe kanë zëvendësuar policët e regullt në stacionin policor në Leposavić. Euleksi po ashtu njoftoj se mbrëm ka dërguar një ekip mjekësor për ta kontroluar ish policin serb Dejan Pantic, i cili po mbahet i arestuar në ndyshimin për sulm ndaj institucioneve në veri. Deputeti shqiptar në Parlamentin e Serbisë, Shaib Kamberi, deklaroi se situata në veri të Kosovës tregon për ndërhyrjen e vrasht të Beogradit tek serbët lokal. Ai tekson se kërkesa Aleksandar Vučićit për kthimin e forcave të sigurisë serbe në Kosovë është e pamundur të ndodhë. Sipas tij, presidenti i Serbisë këtë po e shfrytëzon për politikë të brendshme dhe nuk ka gjasa të aprovohet. Deputeti shqiptar në Parlamentin e Serbisë, Shaib Kamberi, situatë në veri të Kosovës e shes si ndërhyrje të vrasht të Beogradit të serbët lokal. Ndërsa vlerëson se situatë në këtë pjesë të Kosovës mund të zgjidhë vetëm Washingtoni zyrtar. E që po ndodhë në veri të vendit më mirë se asnjëherë deri tash po dëshmon ndërhyrje në Serbisë nga jashtë. Është pozitive në këtë kaos që është që po bëhet atje të shihet fakti se përfundimisht ka serb lokal, cili po flasi me zë hapur për një ndërhyrje të vrasht të Beogradit dhe për një mafi politike e cila po i terrorizon edhe vetë serbët atje. Një mafi politike për mes cilës po tentohet të destabilizohet Kosova, të destabilizohet rajoni në tërsi. Një koncept që politikë që duhet ndërprer dhe fuqin për të ndërprer këtë aventur të Serbisë, mendoj se kanë vetëm Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Kamberi vlerëson se kërkesa e Vučićit për kthimin e forcave serbe të sigurisë në Kosovë është bërë për nevoja të brendshme dhe për të qetësuar popullatën në veri. Gjithë këtë kërkesë ka për agjendën e brendshme, për politikën e brendshme të cilën po e ndërton atje për të ruajtur pushtetin e vet. Asaj vet nuk është i bindur se kjo mund të ndodhë, sidomos jo në rrethana të këtilla, në rrethana të cilat në veri të Kosovës kemi një destabilizim situatës ku Serbia shihet si një armik, ku nga vetë sërbët, një pjesë e madhe e sërbëve atje nuk po përjetohet më si një shtet i cili i mbron të drejtat e veta, po një shtet që po i fut frike natyre. Pra nuk besoj se kjo është reale dhe në faktikisht nuk ka asnjë gjasë që kjo edhe mund të ndodhë. Serbët lokal në pikat kufitare në veri tash e dy javë kanë vendosur barikada për të kundërshtuar arrestimin e ish zyrtarit të policisë së Kosovës Dejan Pantic. Investimet e huaja këtë vit në Kosovë kanë arritur shifrën gati 600 milion euro ose 23% më shumë se vitin e kaluar. Kështu thotë Zef Dedaj nga Agjencia për Investime dhe Përkrahjen e Ndërmarrjeve në Kosovë. Sipas tij, këto investime të huaja kryesisht dominohen nga investimet në patundshmëri dhe shërbime financiare. Shuma prej 600 milion eurosh e investimeve të jashtme konsiderohet të jetë më e larta, krahasuar me vitet e fundit. Kosisoj, për dallim nga viti i kaluar, investimet e jashtme u rritën për 43%. Ushtruesi detyrës së drejtorit të përgjithshëm në Agjencinë për Investime dhe Përkrahje në Ndërmarrjeve në Kosovë, Zef Dedaj, tha se krahas kësaj rritje, Kosova ka vlerën e eksportit prej 774 milion euro, vetëm 10 muajve të parë të këtij viti. Ka marrë pjesë në panajirë të ndryshme ndërkombëtare në Evropë, në shtetet kryesore evropiane ku kemi shkëmbime tregtare dhe investime dhe që kemi potencial për të rritur, po ashtu edhe në New York e kështu me radhë. Dhe si rezultat i kësaj na kemi pas rritje të eksportit vetëm në periudhën janar-tetor. Pra eksporti i Kosovës ka arrit në 774 milion,
apo 26% rritje krahasuar me periudhën e njëjtë të vitit të kaluar. Pra, eksporti për herë të parë e shënon këtë rritje. Dhe mendoj, meqense po flasim për janar tetor, mendoj që deri në fund të vitit, ose kur të kemi të dhënat e përfundimtare, ka tendencë të afrohet ndoshta edhe 1 miliard eksport. Shtetet e rajonit CEFTA dhe Bashkimi Evropian e poshtë vitet e fundit edhe Amerika janë partnerët kryesor. Ai gjithashtu shton se në vitin 2023 pritet të investojë në Kosovë kompani botërore, por krahas kësaj bën të ditur se disa komuna po vendosin barriera ndaj investitorëve të huaj. Kemi progres dhe kemi komunikim të vazhdueshëm edhe me Little, pra kemi shumë komunikim të shpeshtë, edhe bashkëpunimi është shumë i ngushtë edhe shumë shpejt të takohemi përsëri me hapa konkret, me aktivitete konkrete. Po ashtu kemi edhe investitorin KD Business Development Gjerman që mirën me industrin e metal prodhimit. Këta janë ende në proces, nga njëherë ka sfida në Kosovë, procedura birokratike kër kemi të bëjmë me komuna në akomodimin e bizneseve në publikacione. Por rrjedhimisht është një frym pozitive, një interes mjaft i lartë i investitorëve të huaj për të investuar në Kosovë dhe tani më është evidente se ka rezultate, por gjithsesi kjo nuk do të thotë që ne do të jemi të kënaqur. Gjatë vitit që po e lëm pas, Kiesa ka pasur disa aktivitete në sektorin e eksportit, duke marrë pjesë dhe organizuar 14 panajire të ndryshme ndërkombëtare me rreth 110 biznese prodhuese vendore të sektorëve prioritar. Komiteti për listën e produkteve mjekësore dhe materialeve shpenzuese pritet që në janar t'ia dorëzojë Ministrisë së Shëndetësisë listën e përditësuar të barnave esenciale. Revidimi kësaj liste nga njos të fushës po shihet si nevojë urgjente për pacientët kosovar. Kryesuesi i Komitetit kyç të listës së produkteve mjekësore dhe materialeve shpenzuese Driton Vela, thotë se shumica e nënkomiteteve tashmë kanë deponuar propozimet e tyre për të pasuruar listën e barnave esenciale. Ai beson që në janar do të mund të kenë të gatshëm një raport për këtë listë. Shumica e nënkomiteteve kanë përfunduar punën. Disa nuk kanë propozime të reja. Ndërsa një pjesë e madhe kanë propozime të reja, një pjesë e ndër se kanë përfundu për jam nga fundi, kështu që unë shumë optimist që një janar mës largu kjo çështje përfundon dhe të do të se tash periudën vazhdim në kam betë neve si komitet kryq mi diskutu gjitha propozime të reja edhe me vendos cilat do të fukën Kryetari i Shoqatës për të drejtat e pacientëve të Kosovës, Besim Kodra, konsideron se revidimi i kësaj liste është tejet i rëndësishëm, që pacientëve kosovar të ofrohet mbështetje për trajtim. Ai gjithashtu ngrej shqetësimin se përditësimi i listës së barnave esenciale po bëhet pa protokolle shëndetësore. Po thirrja është këto lista të ndërtohen në bazë të standardeve të Organizatës Botërore të Shëndetësisë, edhe sepse kjo na jep një pas shërim pak më të mirë të asaj që duhet më bo. Problemi është që ne po ndërtojmë listë barnave esenciale pa protokolle shëndetësore. Në kushte normale do duhet të kishim protokollet e protokollet na caktojnë çfarë barna, cilat janë barnat esenciale që ne duhet të kemi. Për fakti që protokollet nuk kanë lëvizje se ka lëvizje shumë të vogla janë bërë disa, por lëvizjet janë shumë të vogla, është dashur të kemi një dinamik shumë më të shpejtë. Në anën tjetër, antari i Komisionit Parlamentar për Shëndetësi, Shemsedin Dreshaj, thotë se Komisioni nuk ka pranuar asnjë informacion për punën që po bëhet për përditësimin e listës së barnave esenciale. Megjithatë, ai e konsideron nevojë urgjente përditësimin e kësaj liste. Pa dilem që puna për revidimin e listës esenciale është punë e madhe dhe është punë e domosdoshme, duhet të bëhet në periudha të caktuara vazhpëri nga strategjia që bëhet, por kjo qeverisje strategjia për shëndetësi ka kalu në vitin 2021, pra do të jemi aktualisht pa strategji të re, dhe unë nuk e di se në bazë të çfarë kritereve do të bëjnë revidimin e kësaj liste, edhe pse lista duhet urgjentisht të revidohet.
Përditësimi i listës së barnave esenciale për herë të fundit është bërë në vitin 2019. Shikues të nderuar, këto ishin të gjitha materialet e përgatitura për këtë edicion informativ. Informacionet më të reja i gjeni edhe në portalin tonë RTV21.tv. Ju falenderojmë për vëmendjen tuaj, bashkë miru pafshim.